Dita e 6 janare shënon ditën e ujit të bekuar, apo e njohur si Epifania, në kalendarin e festave të krishtera. Qindra besimtar ortodokse e katolik ndoqën meshat e mbajtura me këtë rast në kishat e kryeqytetit për të kremtuar këtë ditë të shenjtë. Festa e sot me shtet e lidhur me një paraqitje tjetër e Zotit, kur Jezusi është pagëzuar në lumin Jordan. Dhe është për këtë arsye që kemi traditë që në mesh sot bekohet në fillimin e meshes, bekohet uji. Sepse shkrimtarët më të lashtë, e shekujve të parë të krishterimit, thonë se atë moment kur Jezusi ka hyrë në lumin Jordan, ku është pagëzuar nga Gjon pagëzuesi, ai ka bekuar ujin. Qytetarët kanë nxituar të marrin uj, i cili për ta cilësohet i shenjtë këtë ditë. Sipas traditës, uji mbahet në shtëpi për një vit. Pihet kur antarët e familjes nuk janë mirë nga gjendja shëndetësore ose s'përkatet shtëpia për të shkuar mbar. Pum është uji mirë për gjithë. Ditë e marr vit për vit. Shoh me nesër, des qiri. Uji është si thua mjeti kryesor për jetesën e njeriu, sepse pa ujë pa buk rrihet, pa ujë nuk rrihet. Kështu që duke qenë që uji është mjet kryesor për jetesën e njeriu, atëherë për ne të them që quhet i bekuar. Është bërë pagëzimi Jezu Krishtit. Edhe ujrat e sotme janë të bekuara në gjithë botën. E ndiqni çdo vit këtë traditë? Çdo vit kur kam qenë i vogël fare. Kur kam qenë fëmijë, kërse janë lumë që ja kryqin. Për vit e ndjekim, jemi ortodoks. Me gjitha të këtë feste, festojnë të gjithë shqiptarët, Zoti bekov gjithë. Kjo është dita me gëzuar gjithë njërzimit, lindja, do më thënë, ujtë e bekuar që e bekon gjithë njërzimi dhe nuk ka gëzimet madhë me të lumëtur, si ortodoks, si musliman, Zoti është një për të gjithë. Kjo fest kremtohet duke hedhur kryqin në ujrat të rrjedhshëm, kryesisht në lumenj apo liqene.